Kam ardhur këtu në Amirandes Hotel dhe kam gjetur një lab si vetja. Po. Por ka ardhur 6 muajsh këtu dhe është menaxheri i restoranteve. Tani më thuaj pak. Si janë restorantet këtu të Amirandes? Po ma thuaj shqip se këta nuk të kuptoj. Po, do përpiqem. Okej. Kemi tre nga restorantet më të mira që ka Kreta, deri më tani, restoranti që jemi brenda kemi 42 artefakte nga Picasso. Janë real? Janë reale? Janë reale. I kemi bler në një aksion të Christie's në 2011-ën. Edhe është konsideruar një nga restorantet më të mira që ka Kreta deri tani. Wow. Dal t'ua tregoj pak restorantin dhe ndërkohë vazhdo fol ti, lab, që me zi e flet shqipe. Po, po përpiqem shumë. Por që erdhi edhe më takoi vet edhe tha jam shumë i lumtur që ka ardhur një shqiptar. I tha nuk jam shqiptare, jam vlonjate edhe unë. Gëzohemi shumë që po hapemi në marketin e Shqipërisë edhe do gëzohemi akoma më shumë të takojmë shqiptar këtu. Dhe do ta super reklamoj sepse realisht është një super resort.